Përshëndetje, mirë se ardhë. Ju falemendroj të gjithëve të punëtorët e Hoxh Halil Kastratit. Falemendroj, Allah ja shpërblefet mira. E përse është kryetari të komunës Spezë Gazmir Muazhjerit. Edhe çdo atë që i ka shku me anë, s'ka pas mundësi falemderit. Falemderit. Rruga marë kalimësit mirë. Zotë ju shpërblefet. Gjithmonë me gëzimeve me të mira. Përshëndetje. Fshati Blagaj, komuna e 5, Haxh Krasniq. Qështje? Blagaj mirë, këndi e zotë i pejtarë me të hapa, me të telashe që të përdeshme. Sa antarë i Haxh? Jem e 8 antarë. Oke, që shpojetëm? Blagaj me kushtet foqet të dhe. Se? Se jetë e fështirë, mi arro vetëranit, vetëranit ilusio. Tona me 174 ato e kom kredit. Të më nuk jetë gjallë qështë. Për shka kredit? Kredit e kom marë për stroj me lëthuj. Më ka arë 1.800 euro stroj me në pagu. Nëse dërshme në qitë të përmbaru se dërshme se manoni kretë rrugën. Me stafës minë jem të jetu. A punon me sënë? Valla vishë kërë përdi kërë për unë kërë. Emri ju i zoj? Hyrë Krasniqi. Hyrë po të qëtë mërzitëm. Pse? I të avështirë. Pse? Smija së vëtë vesëm për gjipin me omër në pi. Për du një plëcu kurdet. Oj më hajë gjallë një zëtë ljetë. Du me lejka shpija. A hanë vetën, Haxh? Allah. Se që të stohë? Allah. Pesha se të në herë të poshtë të shku. Kësë kitane pëduat, këmë punu në zërë janë shkohë të arsimit, që të drëveqë, në përratë të zunë aty në në lëllërovat e dinat kërëtaj, këtë punë që shumë shku kësë të atë, më të drëmë në qumë e marronë dhe të rëmë. A aty do të dofke punë më bo, mundësi si kësha, se vuj për tensionit e vuj për saj me grejnë në kry. Me hapa pashtë. Dytre jakë shumë kanë marë për krajnë kanë punëshme. Qëfar moshë kanë të një? Moshë është që të ka 50 i kanë. Maj ma imi ka 20. A punon me sënë? Sënë heqë. Sënë veqë për esim imi. E kjo shpi e ku nëshë? Kjo është dhe plele. Mu ma ka mërru të zak, zithër, ma ka mërru i shpijgja të, hajo pa dan kushtet me hinta, më në kushtet si kam. Ku është e shpijgja? Ma poshtet që. Ma ka mërru, ma ka në qitë këllë me në krej, me dy, me krej veç si ka mundësit me ly, edhe me janë strujat. Me në shustrujnë edhe, ojtë, si të vëndë që. Krejtazër e kam, ju shku dy tre herë të krejtari, që ta shmërëm i herë kom bo kërkesë. Ta është e baca e lillë, kohë si ka mundësij, o mundësij si ka, që të shpija të mërë dhru. Ishë kur ta në nëzën dikore. E sa familje një? Ne jem, une me thmi jem veti gjartë me dorë. Edhe dy pleshti këma tonë, të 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 dorë. Që shpija? Blatë jetra e kërkijë? Jo, është jashtë e.
jashtë ai s'ka që të shodol, dishtë kur të këthejnë ato. Oke. Okay. Shku me po atë shpinë, po. E kryna. Në e kompletojmë edhe të si vjetë hënë shpitre i kismet. Halim njërës. Shodham këzim njërë. Pra hajtë. Halim njërës. Hajtë.